të në studio sonte, mirë se erdha. Përshëndetje për krejt. Dhe ishta me thonë që dje jëmë knoqë në dorësëm, të këcy me Marcelin e na knoqë. I kësha thonë Marcelin se ka dritë sa të sprova që ju vinë aty mrena, dine që jeni një gorë dhe keni mu bo se cilën e armat fort. E për këtë orëbën që të thë ty jëtë ka po këtë buta me shtrate këse, biljeti sani t'i bëna shqyqore, nuk jetë në zore si kja. Kështu që veç vazhdo edhe për që i e kone vetëmu me, besës që ka me të prit një jetë shumë e mirë. Edhe mos gapo me lon gorën deri në fund të veçatë. Jo, zemra ime se lona gorën për çdo persona që ma kanë notin. Ta ha zemrën ty, faleminderit. Mos tani sa më shumë të posi noti aq më nalti. Po se Renesa din kjo din për mua zezat e mia se më fal zemra se ty atë kena çepën vej ata. Shumë e kena çepën vej ata, po ranta. Çfarë po se ki? Kena çepën. Po. Mirë, pra këto janë tri ishbanore që ndodhe me neve këtu në studia që do të në ndimojnë sonë të mi analizu situatat që do të sqarojmë. Valon, një komend shkurt për gjitha këto ndodhit e para që ndodhe në sonë të. Ka me full Valoni, mas poj nuk e mështin mu prezentu, më thonë mirëmro, mas këgjo, me njëherë me probleme njërës të pa definu në qartë se qka ku jënë dhe qka jënë të bo, të janë një shpisa me ditë parit e mësafirët e Marsella këtë. Do me folë për detyrën e javës. Detyrën e javës deri me sot e kanë bëtë dopë shumë. Këtë detyrë për funksionën vetëm falë neshë si produksion. Një duartë rukitje për neva. E meriton. E kemi, nuk muj me rajtë, e kemi një tendencë shumë të mirë të gjelës që me i majtë këtë kohën në role banortë, edhe pse personalisht vetë jëmë futën shpedhë, ju këmë thonë që dueni me qenë këtë kohë në rëllë, kanë dështu në shumë aspekte, harrojnë ku janë, harrojnë që kanë detyrë për bugjet, harrojnë që kanë javën ma transishmet sezonës, javën e dorsmës, harrojnë që duen me flajtë familjet vesh, mas flajnë prap kadria me Marcelin, harrojnë edhe shumë gjonat e tjera, mas pari, dhe me thonë, veçat takimin, kërë kanë bo, mui me thonë për natën e parë, gjonat e tjera nuk është që i kanë bo në nivel ose me nga kalzu në atmosferë të dashmes. Mos foli për kanagjeshin, për cilin po besoj që krejt janë, do të thot janë krejt e mërit e produksionit. Duke u sjellë edhe muzikën aty, duke u mundu mjë afru me dev aty, mjë pru me safire që me bo atmosferën të amon që shduhet. Nuk i din, pas nuk i din adetet, pas nuk pysin. Asë nuk ngojen, asë nuk mundohen me i majtë. Dhe me thonë, jam totali pak naqën dhe e me sot se qka është bo. Mos t'ju kalëzit darsme në sezonës parë, ku gjithë qka kanë bo banuar vetë, dhe i ushqimin për darsën e kanë bo vetë. Dhe i ushqimin, dhe me thonë, nuk kemi pas asë për restoranëve asë këgjo. Dhe i mos flasë për gjitha gjana tjera, gjitha tradita tjera, thojnë nuk i kom dit adetet e Kosovës, po nësë kem lyp adetet Kosovës këto. Ne emi të lyp adetet apo traditat të darsmave shqiptare. Se cili me jop traditat e veta me kalzu ka një piesë se qysh mu i me inkorporu. Po shikoshmëria është për gjitha treja shqiptare, gjithë më mësu dishka për i dikuj, nuk dojnë. E presin të gatshme, po thomë shqyqër prom që erdhen erdo mashinë dhe të panat, se mo kërin hiqi ka të miknu kongë të kanagjegjit vetë me depë, a jënë të recitu, a shka jënë të bo, a ka i resht, a ka, janisa me u skuqë.